ju ka ndodhur ndonjëherë të keni kapur dikon me presh në dorë? Po. Situatë, duke gënjur, duke mashtruar, duke. Për shembull e dashur, atë gënjur në? Of, ma. Për shembull, çka ka thënë? Çam ka thënë? Jam këtu ndërkohë që si ishte këtu. Si veprua ti pastaj? Po, e kuptova që gënjente dhe u shua ajo që kisha për të. E lat. Apo të lat. U shua vetë veti. Po, e ke kapur në njërë dashur me dikë tjetër? A, jo. Ka të rasuar asje? Se kam kapur. A më ka të rasuar apo jo, nga të se di. Po më duket se po, falim në këti. Asiherë. Në asë një situatë, asë në familje, asë shëshëri? Jo, jo. Po ti ke bërë në një herë në një që mërë për krapë? Që të kanë kapur me presh në dorë? Jo, asiherë. Për gjithë me presh në dorë janë. Përshë se kemi kësës në kanë nëthë. Nuk në një situatë. Po në qa kuptimi të ashtë se di se... Kjo keni kapur me presh në dorë? Ja, ma se se më kemi bërë shakla, se si në ato në njërës të regull dhe ato që nuk kemi kap njëni. Asë në njërë gjatë jetës. Asë me miqësi, asë me Absolutisht, absolutisht, kanë qenë kretë të regull, kretë të korekt, kretë njërës të ditur, kështu që nuk ka bëva kina një me kap me preshën dorë. Aleksandrin e Madh në Polën e Veriut dhe atë të dytin në Rëmë të Eklipsi. Falem për bërë. Qa bërë i hodhi Eklipsin tjada, asë do të arestojnë atë mirë pavshë. Po. Nuk ka një situatë. Po ka situata nga më të ndryshmet, që njerëzit bëjnë gabime pa dashur dhe ne i falim. Po keni kapur? Po sigurisht ka shok, ka miq, ka njerëz të tjerë që jam të shoqërisë tonë dhe vjen një miku im në shtëpi për të ngrënë diçka. Bëjmë petulla, një po bëjmë gati një tepsi, edhe një shoku jotë ishte, që kishte qef, ullet aty në tavolin, gjon, që të haj, që e quni, për kuriozitet për ta parë, se sa qef i kishte ato, ti bëjnë fotografi të dore, qa bëmë, thotë, se mos më zirë gjikundi, e shëjta më zirë namin, thotë. Po, në që situatë? Në që një situatë? Po, së më kujtojtë, faktë, se besojtë në gëtë matë. Për shumë të dashurë? Ja, ja. Shoku në ngusë? Që një shumë fatë lumë atë? Më hecën jetë, më thëmë drejtë. Po t'i ke për në një herë në një gjëmbra për krave? E, ja, se besoj. Edhe të kur ta kështë bërë, nuk dhe thëmë. Kur ta kështë bërë, e vërtet është dhe kjo. Këtë e ditë. Ja. Asë në? Ja. Se ke një ndani, se nuk të ndonë, në situatë duha? Më kapëm presh të ndorë. Sa dush me kapëm presh të ndorë, për ashtë i për ndorë të njëllet e burnesh? Sa dush me? Po njëra, gruaja. Jam i depërsuar. Ok, t'ka mashor në njërë gruaja kër ka qënë i martuar? Do t'ja arroj se kam kalamoj. Pra ka ndodhur? Ok, po në... Kam ndarë. Në e ke ndarë? Kuptoj, po në një mikë. Që du, vedhëm zotin kam.